Studentët nga qarku i Shkodrës që studiojnë në Universitetet e Tiranës ishin protagonistët e një mbrëmje festive, organizuar nga deputeti Agron Çela. Pjesë e kësaj atmosfere të veçantë rinore u bë edhe presidenti i ri i Shqipërisë, Ilir Meta, antarët forumeve të LSI-së e LRI-së, si dhe Edrita Nylli, Sejmira Laçi, Edmond Dou e kandidatë të tjerë të kësaj forcë politike për deputet në qarkun e Shkodrës. Presidenti Ilir Meta i shoqëruar nga deputeti Çela, urua nga afër gjithë pranishmet, duke e bashkëbiseduar me ta për probleme që ata hasin në jetën e përditshme. Kënaqësi e madhe që të jem mes të rinjve të qarkut të Shkodrës, u shpreh presidenti Meta. Kënaqësi e madhe gjithmonë për të qenë midis të rinjve dhe trejave, aq më tepër të Shkodrës, që gjithmonë kanë se çfarë thonë, jo vetëm për të ardhmen e Shkodrës, por për të gjithë të ardhmen e Shqipërisë, si gjithmonë. Kudo që të ke mundësi deri në 23 korrik, nuk do të ndalem së takuari dhe falenderuarit gjithë antarët, simpatizantët e LSI-së, sidomos të rinjtë e trejat e LRI-së që kanë qenë frymëzimi im më i madh gjatë gjithë angazhimit tim politik. Besimi im është i palëkundur në të gjithë Shqipërinë, sepse LSI nuk është një parti e përkëdhelur nga fati, është një parti e rritur duke u ndeshur me dallgët më të egra të politikës shqiptare dhe të gjitha sakrificat dhe vuajtjet i ka kthyer në tolerancë, në qetësi dhe në dashuri. Meta theksoi se të tilla organizime si kjo që ka bërë deputeti Çela janë të domosdoshme, pasi i shërbejnë edhe zbutjes së klimës politike në vend, të cilën e kemi të gjithë detyrim. Patjetër është detyrim çdo familje shqiptare kërkon qetësi, kërkon paqe sociale, kërkon harmoni dhe është detyra e politikës që t'japë të drejtë çdo familje të Shkodrës edhe të Shqipërisë. Ndërsa deputeti Agron Çela ka falendëruar bashkëpunëtorët e tij për zhvillimin e takimeve të tilla, si dhe presidentin Ilir Meta, që me praninë e tij e bëri të veçantë këtë mbrëmje. Unë duhet të falenderoj gjithë të organizatorët, pa diskutim me kryetarin dhe nënkryetarin e LRI-së, Eduinën, njëkohësisht edhe Markun, kanë bërë një punë shumë bukur. Edhe bravo i qofë, se kjo është një sukses për LRI-në. Njëkohësisht është edhe për ne kënaqësi dhe krenari që vim nga Shkodra këtu, takojmë bashkë qytetarët tonë dhe diskutojmë normalisht edhe për problemet edhe sfidat e tyre. Kënaqësi më e madhe e dyfisht është për presidentin tashi ton, zotin Meta, i cili erdhi i takoi gjithë një nga një dorën dhe i përgëzoi dhe i mbështeti dhe për vazhdimsinë që ne e unë bashkë me gjithë grupin tonë, po njëkohësisht edhe me gjithë LSI-n, po edhe me presidentin Meta, do na kenë mbështetjen për krah, për çdo problem, për çdo hall dhe për çdo gjë që të shkojnë në punën edhe në vit marr për studentët e për rinin. Kryefjala e Fushac është rinia dhe për të nuk do lodhem, do vazhdoj punë, pa pushim, se ato janë shpirti, bërthama, zemra jonë, cilët më thanë e armja e çdo shqiptarit varet të krinia dhe të këto student që janë sëmë të ty. Edhe mu të kemë për kra dhe për programet e rinis, ne brenda pak ditve do vinë dhe presidenti jonë
do bëjmë hapjen e fuqisë zyrtare dhe aty do fillojmë programet të detajuara, por unë do merrem pikërisht me rinin edhe me bujqësinë. Çela theksoi se ka shumë besim tek LRI në qarkun e Shkodrës dhe rinia është në qendër të programit elektoral të LSI-s. LRI-ja është shpirti, është entuziazmi, është shpresa, është garancia, është vlera e çdo qytetari shkodran dhe aty unë e gjej vetin, aty për unë e për to, se ashtu si që kjo rini me këtë moshken edhe fëmijët tonë dhe përbëzhojmë, punojmë dhe tjetojmë për ato. Kjo është faleminderit për këtu në Tiranë, faleminderit gjithë miqve tonë, faleminderit gjithë kandidarve, falenderoj edhe njëherë presidentin që ne ishte sot i pranishëm këtu, falenderojmë edhe njerëzit që punojnë në 2013-ën presidentin tonë, Zoja Nora Malaj, e falenderoj shumë, por do vazhdojnë të jenë pjesë e mbështetjes dhe e zhvillimit dhe e realizimit të programeve tona. Faleminderit. Për kryetaren e LRI-s, Floida Kërpaçi, është model mënyra se si deputeti Agron Çela dhe strukturat e LSI-s punojnë në qarkun e Shkodrës. Është një atmosferë jashtëzakonshme, ndjehetu atmosfera e fitores dhe me këtë rini, me këta studentë ekselent, me këta studentë kaq vizionare dhe kaq shumë bashkëpunues me njëri tjetrin, jo vetëm në këtë që ky organizim që jashtëzakonshëm, po jam i bindur që me këtë ekip shkojmë të sigurt me hapa akoma dhe më të sigurt drejt fitores së LSI-s. Fitoria e LSI-s do thotë një shans për familjet shqiptare, një shans për familjet shkodrane, një shans për të rinë Shkodrë dhe një shans për një arsim më të mirë dhe për një punë të mirë paguar për gjithë qytetarët shkodran. Vota për LSI-n është një vot për veten, vota për LSI-n është një vot për familje shkodranë dhe një vot për LSI-n do thotë një shans më shumë për një të ardhme më të mirë për familje tona. Kse radhe kandidoj në Durrës, por kam qënë dhe jam pjesë Shkodrës, shprehet antarja kryesisë e LSI-s, Nora Malaj. Natyrisht, unë jam pjesë e Shkodrës dhe sa herë që Shkodra vjen në Tiranë, unë gjendem pjesë e saj. Gjendem pjesë e saj pasi nuk mund ta kuptoj dot veten për kontributin që unë kam dhënë në gjithë lëvizjen socialiste për integrim që në krye të themelimit të saj, pa i dhënë dashurinë maksimale që Shkodra meriton dhe sidomos të rinë Shkodrajnë meritojnë. Ndjeva një atmosferë të jashtëzakonshme, një atmosferë elektrizuese dhe një dashuri të pafundë, së pari për njëri tjetrin. Së dyti për të gjithë ata që organizojnë dhe bitë gjitha për Zotin Çela, për Zotin Tan Ylli dhe për të gjithë ekipin, për Sajmira Larqin dhe për të gjithë ekipin që i mbështet. Ndoshta jam një çik xheloze në thonjë, sa që unë si vjetë nuk arroj dot në qarkun e Shkodrës, por jam e bindur që së pashku me Gonin kemi shtruar një nga modelet dhe rrugët më të mira për të realizuar një nga pritshmërit më të mëdha që LSI-ja në Shkodër të jetë forcë parë. Pasi ne, së bashku, të gjithë luftojmë që LSI-ja të jetë forcë parë, jo më për të mirën e LSI-s, po për të mirën e Shqipërisë, që do të thotë, në këtë moment zgjedhjet janë shumë të rëndësishme. Janë të rëndësishme për qytetarin, janë të rëndësishme për zhvillimin e Shqipërisë, janë të rëndësishme për investimin që duhet bërë në Shqipëri, janë të rëndësishme për qarkun e Shkodrës dhe për gjithë produktin që ai ka, janë të rëndësishme për qytetarinë e Shkodrës dhe për dashurinë që shkodranët kanë për vendin e tyre dhe për te vendit të tyre dhe mendoj që pikërisht me këtë takim të sotëm nëpërmjet edhe fjalëve që tha presidenti i Republikës zoti Ilir Meta, i cili është presidenti më konsensual i zgjedhur nga dashuria e kombit për të realizuar qetësi për kombin, për të çuar dhe për të realizuar zgjedhje të barabarta ku shansi i jepet atij që është trim, atij që e do Shqipërinë, ai që garon dhe ai që ndjen përgjegjësinë. Ju uroj shumë suksese LSI-s. Të dashur shkodranë, mos harroni që unë kam ikun nga Shkodra. Unë jam pjesë e Shkodrës, e dua shumë atë dhe shpresoj shumë që në parlamentin e ardhshëm, së bashku me deputetin Çela, me deputetin Ylli, të jemi një aset i fuqishëm për të dhënë zërin ton, për të ndihmuar jo vetëm qarkun e Durrësit ku unë jam, po mbi të gjitha edhe qarkun e Shkodrës, pasi Shkodra meriton shumë më shumë se sa ka marrë. Urime të gjithëve dhe faleminderit për dashurinë e pafundme që ka marrë për ju. Mirënjohje deri në përulje për të gjithë qytetarët dhe qytetarinë shkodrane për këdo që jo vetëm me do LSI-n, po mbi të gjitha do Shqipërinë. Nuk kanë munguar mbresat e tyre për këtë atmosferë rinore as nga kandidatët e LSI-s për deputet në qarkun e Shkodrës, Drita Nylli dhe Sajmira Laçi. Ndihem jashtëzakonisht shumë mirë në këtë atmosferë kaq të bukur, kaq të mrekullueshme, kaq entuziaste me student nga Shkodra, nga Puka, nga Mbarësia e Madhe, nga Vau Desi, ka kaq shumë student në mbështetje të lëvizjes rinore për integrim, në mbështetje të lëvizjes socialiste për integrim dhe s'ka asnjë arsye
për të mos u ndjerë mirë këtu, me këtë energji, me këto studentë, një pjesë e mirë e cilëve janë edhe studentë të ekselencës, dhe ne presim si që kanë shkëllqyë këtu në Tiranë, të japin kontributin e tyre nesër, edhe në Shkodër, për të shkëllqyë edhe në Shkodër, për të ndërtuar së bashku një Shqipëri të shanseve më të mira, për të ndërtuar së bashku një Shqipëri më të mirë, për të ndërtuar së bashku një Shkodër edhe më të mirë, sepse Shqipëria dhe Shkodra kanë mundësira dhe potenciale shumë mëdha. Shkodra sot ka potenciale jashtëzakonisht shumë mëdha, për sa i përket turizmit, për sa i përket agrobiznesit, për sa i përket punësimit të denjë dhe të mirë paguar. Dhe ne presim që gjithë këto studentë me kontributin që do japin, me dijet e tyre, të janë një vlerë e shtuar në zhvillimin e Shkodrës, pa diskutim, po edhe në zhvillimin e gjithë Shqipërisë. LSI-ja gjithmonë është më afër njerëzve, është më afër rinisë, është më afër trinjve, është më afër studentëve, është më afër gjimnazistëve, është më afër çdo triu që do të ketë një shans. Pra çdo triu LSI-ja kërkon të jap një shans, kërkon të jap një mundësi për ta realizuar vetveten dhe për të bërë, pse jo, edhe një karrierë, por mbi të gjitha për të qenë një mundësi për kontribuar për vendin e vet. Ne duam që të rinj shqiptar të kenë një arsim më cilësor, të kenë një edukim më të mirë dhe të kenë patjetër një punësim më të denjë dhe një punësim me pagesë më të mirë, në mënyrë që të rinj shqiptar të mos kenë nevojë të ikin nga ky vend shumë i bukur, të ikin nga Shqipëria jonë e shtrenjtë, të ikin nga Shkodra jonë e mrekullueshme, por ta bëjnë jetën e tyre këtu, të ndërtojnë familjet e tyre këtu dhe të kontribuojnë patjetër përmes punësimit, përmes arsimimit në një mirëqenie më të madhe edhe për familjet e tyre. I falenderoj shumë rinin për ftesën që më kanë bërë këtu në Tiranë. Realisht këto janë forca më e madhe, janë energjia, janë ardhmja këtij vendi. Me punën, me energjinë e tyre, LSI-ja do të ecim përpara edhe vendi do të shkojmë përpara. Ilir Meta bashkë me gjithë kandidatë në të gjitha qarqet kanë bënë një listë të mirë menduar dhe të mirë të organizuar, ku në këto lista kanë përfshirë shumë nga të rinjtë dhe të rejat, të cilët do të jenë pjesë e parlamentit të ardhshëm në Republikën e Shqipërisë. Duke qenë Ilir Meta presidenti i shqiptarëve, duke qenë gjithmonë mbi palët, ka përqenë një frymë e re, një shans për gjithë shqiptarët, dhe këtë shans ja jep Ilir Meta, ja jep LSI-ja gjithë shqiptarëve. Prandaj parlamenti i ardhshëm do të dominohet nga të rinjtë dhe të reja, edhe këto kryesisht do të jenë nga LSI-ja, pasi LSI-ja ka bindjen që do të jetë forcë e parë politike në qarkun e Shkodrës, po edhe në gjithë Shqipërinë. Nën kryetari i LRI-s, Klevi Pojana, theksoi hapësira që LSI ka krijuar për rinin, ku një pjesë e konsiderueshme e kandidatëve për deputet janë të rinj e të reja. LRI-ja Shkodrës ka qenë gjithmonë prioritare për ne, kur kemi folur për të rinjtë suksesshëm, për të rinjtë cilët realisht mund të ofrojnë një shans për veten e tyre dhe mbi gjitha për rinin e gjithë Shqipërinë. Dhe atmosfera e sot më tregon fare e mirë atmosferën që ata mundet të krijojnë, një atmosferë miqësore, një atmosferë pozitive, atmosferën që të rinjtë mund të prodhojnë për vendin, atmosferë pozitive që i shërben të gjithëve. Nga kryesia e LRI-s, pjesës cilës dhe jam, ka marrë besimin e madh për të qenë pjesë e listave për Tiranën, për të qenë i gjashti që garon në qarkun e Tiranës, dhe sigurisht ky është një vlerësim shumë i madh që Ilir Meta si kryetari i Partisë Lëvizje Socialiste për Integrim në kohën kur u bën listat dhe kryesia e LSI-s më bëri mua, por jo vetëm mua, janë 19 nga 38 kandidat në Tiranë cilët vinë nga radhët e rinisë dhe mbi të gjitha janë me 10 të tjerë që në të gjithë vendin garojnë në siglin e Lëvizje Socialiste për Integrim, për të treguar edhe njëherë se të rinjtë shqiptarë munden, se të rinjtë shqiptarë kanë potencialin, kanë dëshirën, kanë energjinë dhe kanë gjithçka u duhet për të dhënë maksimumin e tyre për vendin dhe për të shërbyer më së miri interesave të qytetarëve shqiptar dhe jo të politikës. Kam një besim të jashtëzakonshëm se LSI e qarku Shkodër do dalë forcë e parë politike. Kjo për vetë faktin që përbëhet nga njerëz të jashtëzakonshëm si Agron Çelja, si Dritanylli e një mori të tjerë njerëzish me vlerë, cilët po japin LSI-s Shkodrës gjithmonë më shumë imazhin e një forcë politike gjithë përfshirëse, e një forcë politike ku
gjithkush gjen veten e një forcë politike e cila realisht është forca që mbështet qytetarët, është forca që jep atyre krah, gjen vet pranë qetësimeve, problematikave, halleve të tyre dhe mbi të gjitha ofron një shans për të rinin, ofron një shans për një sistem më të mirë edukimi, ofron një shans për më shumë vende pune, duke shfrytzuar sektorë si turizmi dhe bujqësia. LSI-ja është partia një shansi për gjithë, LSI-ja është sot forca që shqiptarët vlerësojnë më shumëti dhe jam i bindur që në zgjedhjet e ardhshme LSI do të dalë forcë pa politike fal këtij besimi. Në emër të Lëvizjes Serinore për Integrim Shkodër, Eduina Ymeri siguroi mbështetje në rritje që rinia i jep LSI-s, sepse beson tek vizioni i saj. Të rritë e Lëvizjes Socialiste për Integrim nga Shkodra, të cilët studiojnë në Tiranë, në pamundësi që të angazhohen shumë intensivisht në qytetin e Shkodrës, organizuam një takim në kafe dhe kjo lindi si një bisedë mesmish me mbështetjen patjetër të deputetit zotit Agroncela, i cili ishte iniciatori numër 1 i këtij organizimi, pse jo të mos angazhojmë edhe rinin shkodrane që ndodhet në Tiranë. Një rini aktive, një rini me një shpirt të papar energjiet, një rini me ide shumë inovatore, një rini që do sjellë ndryshimin jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë. Sot të rritë Lëvizjes Socialiste për Integrim Shkodran dhe të gjithë këto që janë sot i thanë po të ardhmes së Shqipërisë, i thanë po Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të gjithë së bashku sot këtu diskutuam për pos këtij aktiviteti me muzikë, diskutuam shqetësimet që të rritë Shkodran kanë në Tiranë. Diskutuam problemet e tyre që i reflektojnë edhe në qytetin e Shkodrës. Dhe ky bashkëbizedim lindi natyrshëm, na nderoi me pjesëmarrjen e tij miku i jashtëzakonshëm, i pandar i rinisë shqiptare, presidenti zoti Ilir Meta, i cili është i pandashëm në takimet tona, është gjithmonë pra rinisë shkodrane. Dhe këtë e ka tregu faktikisht edhe me pjesëmarrjen e tyre në listat për deputet. E rinia shqiptare sot përfaqësohet denjësisht në çdo listë të çdo çarku, sidomos në qytetin e Tiranës, i cili është qyteti vendimtar. Ne me këto organizime, me këto takime, me shqetësime që ndajme njëri tjetrin, me mbështetjen e pandashme të deputetit Çela, të Dritan Yllit, me Marko Paplekën, i cili është dhe një mbështetje kryesore për studentat shkodranë në Tiranë, i cili është gjithmonë me to, faktikisht, ne jemi gjithmonë pro LSI-s, gjithmonë pro asaj që ofron LSI-ja. LSI-ja është e ardhmja, LSI-ja është familja. LSI-ja mendon për ne dhe pa tjetër që rinia diti thot po të ardhmes dhe sigurisë së saj dhe këtë e demonstroj mirë në një takim si që ishte kjo i soqmi. Takimet të tila gjithmonë rinia pastaj i kalon me muzikë dhe pse jo në Tiranë me muzikë shkodrane, ku kemi dhe Ilsi Ademin, i cili nuk në ndatë takimeve tona. Pra, takimet të tila janë mjaftë të bukra, në bëjnë që t'jemi edhe më të bashkuar se si herët e tjera. Unë e them gjithmonë dhe janë i qëndroj besnike shprejes bashkimi bën fuqin. Të rritë janë e ardhmja Shqipërisë dhe këtë mësë miri e thot e mbështet deputeti Agroncela, presidenti Shqipërisë Ilir Meta, Lëvizja Socialiste për Integrim do jetë forcë e parë, pa tjetër që do jetë forcë e parë, sepse është mbështetja qytetarve, është mbështetja rinisë dhe jep një shansë të gjithë populli shqiptar të ndihet si duhet. Mbrëmja festive të rinve të qarkut të Shkodrës që studiojnë në Tiranë ka vijuar kështu mes kësaj atmosfere deri në orët e vona. Kur ti të jesh pa mu, Costume mia, europeiue, em
na, na se më pas Nisi u marra Ama në qinate në s'ma Më ka zani si u marra Ta me ke Shkodran ta na i ban mërë Po këtë të këtë e formë për Shkodran Unë për përshëndes Gonin Me këngën Kur ti të jesh pa mu Pa mu Pa mu Kushtë në të hotë të du Të du Të du Kur ti të jesh pa mu Pa mu Pa mu Kushtë në të hotë të du Të du Të du Opa Falinderit shumë Për këtë energi pozitive që kemi Realisht Jam pak gjeloze që ka arta në ylli aty, por, ne do bëjmë një binjakzim. Shkodra me Durrësin, jeni dakord? Se jemi dy qytete që garojnë fort dhe unë jam e bindur që si vjet LSI-ja është forcë e parë. Dhe forcë e parë, sepse ka energji të paparë, sepse ka limit të paparë, sepse ka dashurimi midis njëri tjetrit dhe mbi të gjitha. Ka energjin pozitive dhe i duam shumë të gjitha ta që janë pjesë e jona. Pastaj, një kapiten së konë qela. Një kapiten